Deklaratat e shefit të grupit parlamentar të LAAS, Abdullah Huti, se qeveria e re nuk mund të udhëhiqet nga njerëz që kanë kapur institucionet dhe as nga njerëz që kanë sulmuar institucionet, e kanë alarmuar lëvizjen vetëvendosje. Glauk Njufca, shefi grupit parlamentar i kësaj lëvizje, i ka quajtur deklaratat e Hutit si të pamatura dhe naive. Madje tha se deklaratat e tij e kanë luhatur dhe dëmtuar bashkëpunimin në mes këtyre dy taboreve politike. Deklarata e djeshme e Abdullah Hutit ka qenë e pamatur, si pas mendimit tim, dhe ajo deklarat e ka degraduar bashkëpunimin mes koalicionit LA dhe Lëvizjes Vetëvendosje. Pra, mendoj që ka qenë një deklarat naive e ti dhe e cila dëmton bashkëpunimin ton të ardhshëm. Ejme njëherë shumisht e reagimi deputetit të panit Milaim Zeka. Ai deklaratat e Hutit i ka cilësuar si vrasje përfundimtare e shpresës së vetëvendosjes për krijim të institucioneve. Abdullah Huti ja vret ëndrat e vetëvendosjes. Deklarata e sot me kandidatit për kryeministër nga ana e LAAS, se s'ka qeveri me vetëvendosjen, i ka vra përfundimisht ëndrat e kësaj partie për mundësinë e krijimit të qeverisë. Vardisja e vetëvendosjes në drejtim të një partie, që liderit të saj edhe shtëpinja kanë gjuajt me molotov, e egërësia ka që madhe kundër Ramush Haradinat, që deri në zgjedhje ishin bashkë, nuk flet për asgjë tjetër, përpos për një amoralitet dhe paftyrësi politike, deri në planetin e shtatë. Zyrtar të Lëvizjes Vetëvendosje dhe të koalicionit LAA, disa herë kanë deklaruar se po e presin dështimin e koalicionit PAN për formim të institucioneve në mënyrë që t'u hapet rruga këtyre dy taboreve politike për ta bërë një gjë të tillë.